么小天杯？Fashiona tömre. Cherechasinbek. Annuk fashiona tömre, edhe që zimbeke. Mas ti e shi qikë si plak gjithë të qimet e më stejtë vendorë ti atë më hajtë bërë. Në dhe me gjithë atënve që pasman hëllësot komunikada, bëka jazën mi kalëzuzët një tafë. Ti për tere jëmë të thonë në mëllë në kërën se valë, laj, pijaj, të qita shpirti me sikletë. Fër qafë. Më për qërpon, sëpë, më për në hëtuar, më valë, laj, qërpon. Hamre, qërë ka? Ha, ti në që ke mëno? Njështë ti nësa që e shtë të murë në telefonët. Vërrej, isa? Qërë a thejë, e, kini kapit gosë të da komunikata? Pa ku e kapit më rëmën? Ke që mija vjedhëre? Ma bjerë më mu kështu në? Mëno, vërrej, isa në që më ka bova ki i musë të mëno. Sa dulla sot mjesëm zërët, gjeta si për tavlinës i atsojqe. Komunikat, komunisë më pra. Si më sonsht e të mundme, unë e kam të mdore të tina fu, sonsht e mundme. Pa i që me ja u për e kishin dhënë tit, të në një tem liot. Thuj si vjetë që asim beut për i ministris punëve të përmrenshme i kishin dhënë, në kërë mata kishtë në hongër ka lupë. A më pra, ha? Pa vërëni, se në tjetër që më ka bunë vaki i musë të mundë. Sa dulla sot mjes për i portës shpijës, qëni ati, për ma gjio t'jo, ka shi portës teme m'ka fret, tri herë si ratë, bëdë Allah, jo, e në gjithi natë. Qoja gjendën e që fështë e mono arrestoje, e ne i për ma gjio ti, ne i letë ka t'pri ati dyqoni e që. Ja mërja, man ja mërja që m'ka storët se t'viti ap në 3-4 kërpash me t'orën teme, o një ashtu në mono, o një ashtu në daj, ha, a tërqeta mono, tërqeta. Tërgjeta, a mënë më se më uftof me qëtë të reqë kafe, për s'na gjonë e hapë më sotë me të qonë, në kështu qonë. Qonë për gjitha i garrullin ma dhe që kështu më telefonit më qërë pojë, më kimi thonës që më sërrinë gjithë i dhe, u mërë vesh për qafë i rë një gjithë e ku, ja u abishë. Bu, ja. Kënoni më në të pësizë komunikata komuniste se për ju vje vakti më s'kini gajle iqë. Gjo! Gjo! Ka të më! Gjo më! Gjo më da! Gjo! Tokë në stakullë! Që pësoj ka të dhe, që petë ka të dhe! Qërpon më këta, qërpon më që jëmë hapërta si arat kër i gju ka qëri. Kënoni më në të pësizë komunista! Kënoni më komunikata komunisë, se po ju vje vakti më s'kini gajnë hitës të kënoni para meje. Kaptero! O, kaptero! Kaptero! Jamë në shtu! Shëta pa që jënë qërë gësa e shtu, se që njëgërëm, kisho. Jëmë të kënoni komunikata komunisë. Prej kështu në është, për qëpone kështu, qëpone për të, prej kështu në. Për të gjithë milisën e palisë që në këtune, në shkokapit që fështë qia. Qërëm, prej qëtuna. Ka thoi me marifat mësë, se më stikën në njën. Prej qëtuna. Kapin e fleroj drejtëm kastorët. Prej qëtuna. Vjerit i shofi herë me syet e mi mo mirë, qëre piqimi duhet jenë. Prej qëtuna. Merë në atë që jam duke nu, në ma pjerë mu qëtuna. Na prej qëtuna. Kur ti kesh kap, gjesa digun që ta mëllja të aksihonin e që. Një më kështu dhe telefonit aksihonia. Kam shqypët mojë e aksihonere. Sa herë që dajnë komunikata nuk mësh me mqynë që mës njësi një ka e shtëva që hikë. Prej qëtuna. Pa fa gjo i zoti aksihonesh, i ke meru vesh dretë me prefektin që thuj. Hikë kështina. Thë qa. Rëzë më hekë. Pa hikë për prasë. Rëzë më hekë. Më delë më hikës.